për masa ka të bëj me faktin që kush do që arrin ta ullë konsumin në raport me muajin e njëjt të vitit para prak. Proporcionalisht, e madhja dhe mbi proporcionalisht të subvencionohet. Nëse ta zëjmë në raport me vitin para prak për muajin shkurt, një familje arrin të kursej 10% të energjis, pra shpenzon 10% më pak në kilovat orë të energjis elektrike gjatë ditës, e njëjta shumë ose në fakt e njëta përqindje do të subvencionohej pej shtetit në tërë faturën që e ka e familje për atë mujë. Do më thonë, nëse dykush po e marë si shembul ka shpenzu 100 euro në shkurtin e vitit kalumë, dhe këtë vetë arin a rinë të ullë konsumin për 10 euro në 90 euro, do të marë edhe po aqë nga shteti, do më thonë do të kursej dy fishë.